Gati një dekadë më parë, besoj bjem dakord të gjithë që u kryua një rast i parë si precedent me aneksimin e rajonit të Krimes nga Rusia në Ukrainë. Në një kohë që lufta që nisi para 3 vitesh në territorin e Ukrainës mes të duket mori vëmendjen botërore, por fill pasaj patëm edhe situatën e tensionuar në lindjen e mesme dhe situatën e krijuar nga Izraeli në vendet fqinje dhe në toka që ajo po synon. A mendoni se krijimi i rastit si precedent për herë të parë me aneksimin e Krimes bën që të zhvlerësohen dhe të bie edhe fuqia e ligjit ndërkombëtar sa i përket territorialitetit dhe respektimit të saj, në një kohë që faktori ndërkombëtar me sa duket është i distancuar në momentin që ne flasim dhe tentativa për ekspansion mbi territorin ukrainez e Rusisë po vazhdon mbasi në këtë lloj forme edhe me bekimin e NSHBA-ve. Fatkeqësisht po, ne kemi shkelje drastike të Kartës së Kombeve të Bashkuara, të cilat të garantojnë pavarësinë dhe integritetin e shteteve sovrane. Të gjitha shtetet e botës perëndimore kanë vrejt kohëve të fundit dhe kanë deklaruar disa zyrtarë të fuqishëm politik se ka qenë gabim mos ndërmarrja masave të fuqishme që në ditët e para të agresionit rus kur ishte aneksuar Krimeja, mirë po e pat jo se Rusia nuk u nal vetëm me aneksimin e Krimes, por tani i ka aneksuar dhe 4 republika tjera, i ka bërë pjesë përbërëse të territorit saj dhe pikërisht kjo ka ndiku, por edhe proklamimi i qëllimit rus për ndryshimin e Kartës së Kombeve të Bashkuara, për ndryshimin natyrisht edhe të kufive në Evropë dhe ristrukturimin e atyre kufive sipas strukturës etnike, pse po kalkulon me përkatësinë etnike ruse në ato territore të cilat edhe përmes një referendumi do t'i bashkangjiten ashtu qysh është organizuar një referendum në rrethana krejtësisht luftarake në Krime dhe është deklaruar ashtu si ka proklamuar qeveria dhe mediat ruse se ka qenë vullnet i fuqishëm i popullit, vullnet masiv i popullit për bashkimin e saj me Rusin. Dhe në këtë aspekt në qoftë se lejohet ose tolerohet vazhdimi i praktikave të tilla, atë do ta kemi një kaos ndërkombëtar. Për ata kishte me qenë shumë e udhës në qoftë se ka ndonjë krizë e cila natyrisht eskalon ose mund të çojë edhe në konfrontim të fuqive të mëdha që tulen në tryezën e bisedimit dhe të shqyrtojnë mundësitë, mirë po jo përmes shkeljes së Kartës së Kombeve të Bashkuara që garanton paprekshmërinë e territorëve dhe integritetin e territorëve. Është një fat i mirë se kohëve të fundit jo vetëm shtetet e Bashkimit Evropian dhe Anglia, mirë po pram ka deklaruar dhe presidenti turk i cili ka deklaruar se jo Turqia do ta përkrahë dhe përkrah fuqishëm kthimin e gjitha territoreve të aneksuara nga Rusia në integritetin territorial të Ukrainës. Do të thotë duke përfshirë edhe Krimen dhe republika tjera. Çka do të thotë kjo? Se ekziston një polarizim i qëndrimeve të udhëhecësve të fuqishëm ndërkombëtar në raport me krizat aktuale botërore. Në raport me Ukrainën ne kemi një ndarje të fuqishme të qëndrimeve, kur shihet se qëndrimet e shteteve të bashkuara të Evropës, do të shteteve të Bashkimit Evropian dhe Anglia, por edhe Turqia janë unike në këtë drejtim. Mirë po e kemi edhe një qëndrim, si thoshte, relativisht të njëjtë lidhur me këtë problem mes Putinit dhe administratës Trump, e cila natyrisht po kërkon braktisjen e qëllimshme, braktisjen e dhimbshme dhe vendosjen e Ukrainës në pozicionin e shtetit kapitulues, të njohjen e të drejtës ose njohjen e status quo sipas fuqisë ushtarake të realizuar në terren.